درب المؤمن جنة. عادين يغلط بصاء لدرب الشبطار تيكو تيبا شويكا كي صربي يوديك إسلامي سنظر ان إسلام حرام اش دروغا سن إسلام أغلطر مكونشي تاتوبونشي يبين ثاتوفيجات مكونشي تاتوبون يبين ثاتوفيجات أتا كريتزون نكريتش تاتوبونشي يبين أتا هذا زينين أتا هذا تيتن باراكاديس أتا نيرزي يوبريت كي كرادة كاما كم اسمي دييغو أغلطر وتم كورا بارامندوين كتمر kur apo mendojnë këtë merr me kon islami për nime edhe nuk mbet ndonjë narkoman në shtëpitë e muslimanëve asnjëherë. As nuk mbet ndonjë nën me kajt për fëmijën e vet. Dhe njerëzit do të lulzojnë prej paqes në islam. Do të lulzojnë prej paqes në islam. Andaj kriminalët i luftojnë të sejnë dhe herët. Mundon mi luftu herët. Dhe mundon mi mbulu kam të veta. Dhe kam bet tash pa qeveri se nuk e do kur kush hiq. Kam bet pa qeveri nuk e do asnjë parti tjetër. Dhe mundohen me kriju prej muslimanëve gogol, dhe mundohen me kriju prej muslimanëve tmerr, dhe mundohen me kriju prej muslimanëve terrorista, a vetë ato janë terrorista. Mundohen me kriju prej muslimanëve. Të them sa s'm ke thon, me këtë rregull punoj. Të them sa s'm ke thon, por kjo është një përgazim o vllazër. Por kjo është një përgazim, ngase Allahu xhallahu ala dëshiron që të mbesin këto shkije shifols të fundit. Në shkelmin e fundit. Ta qesin helmin e fundit të Serbijës që s'ka pas mundësi me realizue. Ta qesin helmin e fundit të Serbijës së kryzatave. Së Serbijës së kryzatave që gëzohet Serbi, analist i cili u ka shkru në atë kohë libra shqiptarve në vitin 1963, kër i është dhënë shkolla shqiptarve, gëzimi i madhë kom për shqiptarët i madhë, por njëtën kohë është dhënë një injekcion shumë i madhë, një helm, një opium shumë i keqë, muslimave të asaj kohë ateizmi. Të realizohet fjera Allahu Gjellewala që ne ka tërgunive prej 7 kaqjeve para 1000 kusur viteve 1400 kusur viteve Rasullullah s.a.s. i ka zbrit Allahu Gjellewala ulen të rdha anker jehudu ulen nësara nuk do të knaqen jehudet dhe krishterët pra shkijet shkijet nuk kanë mu knaq me juve hatta të të tëbja milletehum dirisa të ndjek ish pëvejnë të tëre dhe si kur që i thot ki shkavi dirisa ata fillun me hangër si kur që i hajna na e fillon të veshën si kur që i veshmi na ama i qunë bari jo vlazët nuk i pranojnë qabana i qunë nuk marin vesh janë vesh evropian që ama nuk dinë ata vetëm se vetëm se emrin e kanë të muslimanve vetëm se emrin e kanë të muslimanve akoma vazhdojnë se ata nuk knaqen me hashima pa të duhet mjavlu stanko duhet mjavlu emrat të shkijeve për njëme atëher kanë mu knaqë dhe thotë se në të ardhëmën do të kenë krahina të veta lejnë në Kosovë, po kanë me pas krahina të veta dhe në Shqipëri. Sikur që i thënë, sikur që i shojmë se, Shqiptarë këtë Shqipëri e smartohen me Sërpë, edhe me Macedonë këtu, Marjovë. Në fshatrat të cilat 40 vjetë s'kanë nipa, Shqiptarë këtë u ajapin. Shqiptarë këtë u ajapin. Mas 40 vjetëve, në Marjovë, të të nënë Macedoni. Edhe në vende tjera. Kundot kjo vlezër, ndodh me shkelmat e fundit përse Allahu Gjellewala është ai cili ka garantu të sejnë vlezër. Që me pas për i bive të ishakut musliman Rasullullah s.a.s. më këtë regua se ka me pas më të troje për i bive të ishakut jo Arab në i nabit e ishakut jo Arab do të ketë musliman do të ketë njerëzi në gjuhën Shqipe që je flasin islamin do të ketë hoxalar do të ketë musliman të vërtet do të ketë njerëzi me sunet do të ketë njerëzi të kibles do të ketë njerëzi krenar do të ketë njerëzi të zemrave do të ketë njerëzi humanitar edhe solidar që vazhdasin dorën njerëzve tjerë e ju dhimin se njerëzit tjerë e kështu me radhë.